Komiteti ndërkombëtar i ka dhënë sot një mbështetje të fortë reformës administrativo-territoriale. Kjo mbështetje është deklaruar gjatë mbledhjes së Komisionit Parlamentar për Reformën Territoriale, në të cilën merrin pjesë anëtarë të komisionit si organizatat partnere ndërkombëtare që mbështesin këtë reformë, duke filluar nga OSBE, USAID, Këshilli i Evropës, Kombet e Bashkuara, Kooperacioni Italian e të tjera. Në mbështetje të reformës territoriale, këto institucione partnere kishin hartuar edhe një deklaratë të përbashkët, në të cilën vijej theksi në faktin se sistemi aktuali qeverisjes vendore është i paqëndrueshëm. Sipas ndërkombëtarve, disa njësi vendore kanë qenë ineficiente, ndaj është e nevojshme mbështetja për konkretizimin e kësaj reforme administrative territoriale. Kjo reformë, sipas tyre, do të modernizojë sektorin publik të shërbimeve. Përfaqësuesja e BE-s nënvizoi në fjalën e saj se reforma synon që të luftojë edhe korrupsionin. Partnerët ndërkombëtar kanë nxitur që ky proces të jetë sa më gjithë përfshirës në bashkëpunim dhe me shoqërinë civile, ndërsa kryetari i Komisionit Bashkim Fino nënvizoi në fjalën e tij se reforma administrativo-territoriale është shumë e rëndësishme për vendin, me qëllim hapjen e një kapitulli të ri në qeverisjen lokale dhe atë qendrore, në mënyrë që qytetarët të përfitojnë sa më shumë shërbime. Komisioni ka afro 2 javë që ka filluar nga puna. Partia Demokratike, si forca më e madhe opozitare në vend, nuk ka pranuar të marrë pjesë në këtë komision.